e Fidhedhes është një emër i lakuar për të marrë drejtimin e Big Brother V Fan Club të edicion. Spektakli me ndjeku në Shqipëri do të nisë të shtunë në 13 janari dhe këtë sezon do të moderohet në Ledeon Liqo. Deri tani nuk ka asnjë emër të konfirmuar për drejtimin e Big Brother V Fan Club. Një emër për folur ishte edhe Kiara Tito, por moderatora është në pritje të ëmbël dhe duket se do të marrë një pauzë nga ekrani. Nga ana tjetër, Efi konfirmoi javën e kaluar rikthimin në ekran. Ajo nuk ka moderuar asnjë program më parë, por ka qenë konkurrente në disa show si Për Kufin, Kepi Tundimeve dhe Se Fundi në Big Brother VIP. Për informacionin e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.